Po sot është dita e fundit e përfundimit të quajturës provë dhe vendosje në shërbim prove pas vendimit të lirimit me kusht nga gjykata e Fierit. Në fakt është përfundimi i një periudhe të errët, jo vetëm në pikëpamje të kufizimit të lirive personale dhe të shkeljes së drejtave personale, por një periudhë e errët e një dënimi politik për arsye politike dhe për fatkeqësisht përdorimin e drejtësisë për hakmarrje personale dhe hakmarrje politike për të ndikuar në luftën politike. Siç u tregua në këto 2 muaj e gjysmë, periudha e shërbimit të provës, siç edhe di dhe e kam thënë, nuk kam pas ndonjë arsye tjetër përveç arsyes politike izolimi im, për shkak të fitores në betejat elektorale përballë Partisë Socialiste. Këto 2 muaj e gjysmë treguan atë që kam thënë që në nisje, që nuk ka pas asnjë rrezikshmëri shoqërore qëndrimi im, po themi, në liri, nuk ka pasur një vepër penale e cila të ketë sjellë dëm shoqërisë, përkundrazi, vepra apo pasoja që solli në shoqëri denoncimi im publik ishte një pasojë pozitive. Pra një person i dënuar me 7 vite e 4 muaj burg për trafik ndërkombëtar droge, i lidhur me qeverinë dhe me ish ministrin e Brendshëm Fatmir Xhafaj, shkoi u dorëzua në burg. Pra është kthyer përmbys një po themi, apo disa norma të vendosura nga shoqëria. Shoqëria të izolon nëse vjedh, nëse bën korrupsion, nëse dhunon, nëse vret, ndërkohë që kundërta ka ndodhur me këtë rast, unë jam izoluar dhe jam burgosur për shkak të bindjeve politike dhe për shkak të denoncimit të një personi të inkriminuar dhe që vazhdon aktivitetin e vet kriminal i lidhur me qeverinë. Pra, kjo është një histori e cila nisi shumë vite përpara, siç ju e dini, dhe nga dita në ditë të gjitha denoncimet që edhe personalisht kam bërë në emër të Partisë Demokratike, po dhe denoncimet e tjera të bëra nga Partia Demokratike, po faktohen duke faktuar së pari lidhjet e forta të krimit me qeverinë, jo vetëm lidhjet e forta, po kontrollin fatkeqësisht të grupeve të krimit organizuar dhe përfshirjen e drejtpërdrejt apo involvimin e drejtpërdrejt personave në funksionet më të larta qeveritare apo policore apo të drejtësisë. Është një çështje që pas këtij momenti që është, po themi, përfundimi i këtij, po themi, turpi për drejtësinë, kësaj njolle turpi për drejtësinë e kapur politikisht nga Edi Rama, do ta vazhdoj këtë çështje deri në Strasburg dhe pa diskutim që të drejtën do ta fitoj, por ajo që dua të theksoj, duke jo se nuk e kam bërë përpara, por duke qenë se e kam provuar vetë edhe në kurriz se çfarë do të thotë të prodhohet padrejtësi nga institucionet të cilat duhet të prodhojnë drejtësi, do të luftoj akoma më fort për interesin publik dhe për interesin e qytetarëve, të cilët fatkeqësisht përballen me padrejtësi të përditshme jo vetëm nga institucionet e drejtësisë, por edhe nga të gjithë institucionet e ekzekutivit, të cilat janë kthyer në institucione dhunuese dhe gjobash të përditshme, të cilat i kanë në lëkurë qytetarët e Republikës. A përfundoi beteja juaj me drejtësinë deri këtu në këtë moment që ka përfunduar edhe në gjykatë lartë, apo do shkoni në gjykatat ndërkombëtare? Beteja ime me drejtësinë është në rrugë e sipër, që mos them sapo ka filluar, se do merret në një gjë tjetër. Nga pikpamja formale depozitoj për pak ditë në gjykatën kushtetuese dhe nëse do të ketë kontroll, siç po duket, të gjithë sistemi i drejtësisë nga ana e qeverisë, do të depozitoj në Strasburg të gjithë ankimimin për këtë çështje dhe jam i bindur në fitore, por përtej kësaj unë mendoj që gjithsecili, unë po e po, po kushdo që ka një mision publik duhet të bëjë betejë që drejtësia të jetë e drejtë. Ju e dini që sot për shkak të reformës në drejtësi, e cila është mirëpritur dhe në të gjitha këto vite unë kam qenë mbështetës dhe kemi qenë në çdo studio ku kam pas mbështetje duke u nisur nga predispozicioni pozitiv që duhet i dhënë kohë drejtësisë. Ju e dini që sot drejtësia është thuajse më keq se kurrë. Pra për një çështje për cilin do qytetar që përballet sot dyer të drejtësisë, i duhen minimalisht 7 vite për të dalë nga ato dyer. Drejtësia përdoret për qëllime politike, drejtësia është selektive dhe ja ku jemi këtu ngjitur me institucionin tjetër, strukturën e posaçme antikorrupsion. Ju e keni vënë re se si në mënyrë selektive në përgjime të caktuara, përzgjidhen të arrestohen apo të goditen disa dhe të shmangen disa të tjerë. Kur, në cilën, Ju e dini në cilën rast? në të gjitha rastet, Në, në, në rastin e Toyota Yarisit, në rastin e përgjimeve të Sky-t, ka përgjime të personave të caktuar që në emër të ministrave të brendshëm marrin mijëra euro për të emëruar shefa komisariatesh. Ka dhjetra e dhjetra raste që në mënyrë selektive bëhet drejtësi jo sipas ligjit, po drejtësi sipas Maliqit, sipas interesave të Edi Ramës. Në të gjitha rastet, meqenëse ra fjala, të arrestimeve të ndodhura politike, janë të gjitha pasi Edi Rama i ka lëshuar, ose i vetmi rast që ishte në detyrë që ishte Erion Veliaj, u lëshu më pas dhe u duk që ishte një lëvizje e këtij lloji. E njëjta gjë me rastin e zotit Meta, e njëjta gjë me rastin e zotit Berisha, e njëjta gjë me të gjitha rastet që ka ndodhur Lefter Koka, të gjithë rastet kanë qenë raste që pasi Edi Rama i ka lëshuar, SPAK-u i turret. Dhe ajo që është edhe më e rëndësishme është që të gjitha rastet, po, nuk e kam me të keq këtë, po po themi keni arrestuar ju një vit përpara. Pra i ka arrestu media një vit përpara, kanë dalë në media ç'është kjo drejtësi që e di gjithë publiku një një vit e kusur përpara për gjitha rastet, pastaj vendos ka drejtësia. Pra çdo gjë e thënë në publik ka shkuar ashtu siç është thënë, sepse ka pas një qëllim politik dhe ai që e ka hedhur dhe ka spinuar e ka hedhur për një qëllim politik. Drejtësia duhet të kërkojë provën dhe i takon gjykatave pa diskutim, më shumë edhe se sa prokurorisë, që të vendosin drejtësinë mbi bazën e provave të palëve dhe jo mbi bazën e qëndrimeve politike, të kalkulimeve politike apo akoma më keq të prodhimit të statistikave. Me statistika, në kohën e regjimit ju e dini që janë dënuar më shumë zyrtarë të lartë, po s'ka pas as liri as drejta. Ju e dini që sot në vendet më diktatoriale kanë ndëshkimet më të larta gjasme për korrupsion zyrtarëve. Butani ishte i pari pash para se të vija këtu, Vietnami i dyti, Kina e treta, edhe këto vendet e tjera kam përshtypjen Myanmar i katërti. Ne duam të prodhojmë një drejtësi e cila të luftojë krimin dhe korrupsionin dhe pa diskutim të jetë brenda të gjithë standardeve që duhet të garantojë sipas Konvencës Europiane për Drejtat e Njeriut, një proces të rregullt dhe ligjor dhe jo e ritheksoj, jo mbi bazën një drejtësi politike dhe selektive e cila prodhon padrejtësi. Kush i kthen dhjetra raste të cilat kanë qëlluar që ja kanë futur kot, po e them gjuhë popullore. Kanë qëlluar, kanë qenë të kanë kanë po, se nuk i raportoni ju. Kanë pasur tri, kanë po kanë pasur 33 vite që ju keni konstatuar në çështjen penale dhe që do t'i do t'ja drejtoni dhe do t'ja tregoni gjykatës kushtetuese. E para, e dyta, a keni gjetur ju raste të ngjashme në aspektin ligjor dhe juridik, të cilat do t'i sillni si shembull në gjykatën e Strasburgut, që janë të ngjashëm me rastin tuaj? Që është rasti pa ngjashëm dhe është, po themi, precedenti i parë në Europë, në të gjitha, po themi, kërkimet që kemi bërë në jurisprudencën e Strasburgut, në praktikën e Gjykatës Europiane për Drejtat e Njeriut, që dikush të dënohet për një vepër penale para është dënim pa ligj, pra nuk ka kallëzim të rrem publik. E dyta, është një fakt i provuar që personi që u kam denoncuar ka shkuar brenda ditës, është dorëzuar autoriteteve italiane. E treta, pasoja që ka sjellë, siç e thash, është pasojë pozitive, nuk është pasojë negative. E katërta, në Shqipëri, por se në vendet e Europës jo, nuk ekziston, është rasti i parë kur për kallëzim të rrem dënohet dikush me një vit burg. Dhe e pesta që është edhe më e rëndësishme është që pavarësisht se kjo vepër nuk përfshihet në veprat e është më e rëndësishme po themi për tani e më pas, nuk përfshihet tek veprat që parashikohen ndalim për shkak të ligjit të dekriminalizimit, për shkak të një artifice të vendimit të gjykatës që është i formës së prerë dhe për shkak të parashkrimit të veprës, unë po themi pavarësisht se nuk e kam pasur dënimin plotësues, që ju e kuptoni që dënimi plotësues është dënim shtesë në shumë raste për ndalimin e funksioneve publike për 5 vite, mua më janë ndaluar praktikisht pa ligj edhe kjo, 5 vite funksion duke më hequr një mandat të marrë nga qytetarët dhe duke më ndaluar në mandatin tjetër në betejën që do të isha në zgjedhjet e Elbasanit. Kështu që ka 1000 shkelje të tjera që kanë të bëjnë me mosmarrjen e dëshmitarëve, me mos pranimin e provave nga ana jonë, me mos thirrjen e personit i cili ishte denoncuar, me mos pasjen dijeni në çdo rast timin. Nuk kam marrë një denoncim i cili është investiguar nga një kolegu juaj dhe e kanë marrë përsipër pothuajse të gjithë personat e përfshirë në në atë çështje. Kështu që kjo është një çështje që rikthen dënimet politike, është e vetmja çështje që në Shqipëri, siç e thashë, ka akuza apo dënime politike nga gjyqësori fatkeqësisht, por i kanë akuza të cilat janë me vepra penale të rënda. Kjo është fiks për agjitacion propagandë, nuk bëhet fjalë për korrupsion, nuk bëhet fjalë për një vepër penale që ka të bëjë me dhunë apo me krim shtetëror, është fiks agjitacion propagandë i cili rikthehet mbas kaq vitesh dhe po themi sot ishte periudha e fundit e përfundimit të këtij momenti, nga tani e mbrapa besoj që do flasim, do kemi mundësi të flasim për gjithë elementet e tjera. Në nisje të kësaj deklarate, lidhjen e krimit të organizuar me politikë, në ditët e fundit janë duke u raportuar gjerësisht, madje edhe në mediat ndërkombëtare, takimi i karteleve të drogës me përfaqësues të qeverisë shqiptare. Po pyesni pak. Drejtohet Partia Demokratike duke qenë se jemi edhe në oborrin e SPAK me një kallëzim penal kësaj strukture. Partia Demokratike ka bërë një punë, po e quaj edhe për tej mundësive të veta për depozituar kallëzime penale për çdo rast. Për detyrë e kësaj strukture, strukturës posaçme antikorrupsion dhe e institucioneve të ndjekjes penale, por dhe të drejtësisë, që për çdo rast që ka akuza të forta, siç ishte rasti i publikimit nga një gazetar italian të pretendimit të tij që ka përgjime mes karteleve në Aruba dhe zyrtarëve të lartë të qeverisë, të shkojë hetimit deri në fund. Edhe pyesni se e shoh që sikur nuk ekzistojnë këta deputetët apo ish ministrat e Partisë Socialiste. Pyesni në një ish ministër të brendshëm, mos rastësisht ka qenë i përfshirë aty, se mund na dalë pastaj që dhe kjo çështja mund të dalë pak më mbrapa që dhe kjo çështja për të cilën unë jam dënuar ka ndonjë lidhje me këto kartelet e drogës edhe me përfshirjen e këtyre personave të nivelit të lartë politik në shërbim. Pyesni në një ish ministër nëse ka qenë aty dhe pyesni cilët kanë qenë në momentin që unë kam, po të kisha unë përgjime të kisha dalë mes sheshit, jo këtu te ju për ta denoncuar. Unë po ju them, por nuk ka diskutim fare, po ju them që sot kartelet dhe grupet kriminale kontrollojnë Shqipërinë. I keni parë ju në përgjime se si i njihni, pse ju mund t'i njihni, po i njihni publiku se si që e kishte emrin ai Çopja bënte 3.5 miliard euro? I njihte njëri në Shqipëri që ishte një tjetër një në Peqin, Ervis Çela, i thoshte po t'jap 6 milion euro të keshe ti të mbash kalamajt me buk 6 milion euro. Ndërkohë që flitej për qindra milion euro të tjera, po 6 milion euro ishin sa të mbante fëmijët me buk. Tani keni bërë shumë mirë. Po edhe ne duhet i denoncojmë, ju i keni zbardh. Ne i denoncojmë, po këta që janë këtu ngjitur, jo, nuk kam asnjë akuzë, unë kam falënderim për rolin e medias dhe kam një falënderim për ju edhe për mbulimin e gjithë rastet, po themi, edhe në rastin tim personal, edhe për zbulimin e të gjithë rasteve të tjera, por fatkeqësisht fjala publike dhe denoncimi publik nuk po ka vlerë apo jo. Sepse dikush i bie këte daullës, këta i bie një vegle tjetër që mos e them. A do të ndjeki kjo strukturë e posaçme antikorrupsion dhe drejtësia çështjet të cilat janë aktuale apo do merren me çështjet e dënimeve në vitet 45-46, se dhe atëherë ka pas krime. Drejtësia efektive është e tillë nëse i ndjek çështjet në kohë dhe i jep mundësinë e parandalimit, jo vetëm të çuarjes së dëmeve të shkaktuara deri në fund, por edhe duke e ditë zyrtarë të tjerë apo persona të tjerë që përfshihen në krime të ndryshme, që drejtësia vepron në mënyrë efektive dhe në mënyrë të shpejtë, të mos ndodh më pas. Dini ju që funksioni, e kam retorike se se kam e ju, se ju po që e dini, po funksioni kryesor, për të thënë kështu, i drejtësisë, në këndvështrimin tim, por edhe të legjislatorit është të parandalohet që të ketë vepra penale në të ardhmen, nuk është qëllimi ndëshkimi. Nuk është qëllimi që të mbushen burgjet siç i kanë mbush me njerëz të cilët arrestohen për suvatime edhe për bërje avllish, edhe ndërkohë i ke edhe bën propagandë Rama ke 4 kate pa leje mes Tiranës. Dini ju të jetë arrestu njëri? Dini të jetë arrestu njëri për pallatet e bëra pa leje dhe të konfiskuara që i e kthen? Pra jemi në kushtet e një selektiviteti të drejtësisë fatkeqësisht dhe nëse deri po themi në këto momente kam qenë edhe pak më rezervuar për t'i dhënë mundësi, sidomos institucioneve të reja, për shkak njerë do plotësohen me prokuror, njerë me BKH, njerë me këtë, tani nuk ka asnjë justifikim që strukturat e mirë paguara, të mirë financuara, të mbështetura ndërkombëtarisht, të jenë thuajse jo vetëm të dorëzuara, po të kapura. A mund të rri meqenëse jemi këtu pa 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 thënë që kjo strukturë e posaçme antikorrupsion bëri një task force edhe kanë bërë një 100 takime, foto, i keni vajtur mbrapa me media, i kemi ndjek ne për krimet zgjedhore dhe gjatë gjithë fushatës zgjedhore ka shkuar vetëm atje ku fliste Edi Rama? Po më lun me dy porta i thoshte atij, shkonin këta turreshin këta me vrap për t'i shku ditën tjetër. Nuk pati një socialist që bënte krime zgjedhore, ishte ai fakiri i shkreti i Lushnjës për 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 PD-në dhe 2-3 të një partie të vogël. Pra në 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 këtë kuptim unë mendoj që është një betejë që që duhet të bëjmë të gjithë për për drejtësinë, ashtu siç duhet përgëzuar kur ka arritje konkrete në luftën kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar nëse ka. Faleminderit.